Celine Dion vjen të vuajë nga një sindrom për të cilën dihet shumë pak, teksa motra e këngëtares tha se ajo vjen të bëjë më të mirën për të rikuperuar sa më shpejt. Duke folur për Hello Canada, Claude Dion tha se ajo dhe familja e saj mund të bëjnë shumë pak për të ndihmuar motrën e saj dhe për të lehtësuar dhimbjen. Ajo po bën gjithçka për të rikuperuar. Ajo është një grua e fortë. Është një sëmundje për të cilën ndihm kaq pak. Ka konvulsione, është e pamundur ti kontrollosh ato. A e dini se cilët njerëz zgjohen shpesh natën për shkak të një ngërçi në këmbë? Është disi e tillë, por në të gjithë muskujt, shtoi ajo më pas. Celine Dion vuan nga sindroma e personit të ngurtë, e cila sipas Institutit Kombëtar të Shëndetit, është një çrregullim i rrallë neurologjik progresiv që mund të shkaktojë ngurtësi në muskujt e krahëve dhe këmbëve. Kjo sindrom prek 1 në 1 milion njerëz. Teksa motra e Celine Dion shprehet se të gjithë po luten që shkenca të gjejë një kurë për të lehtësuar sado pak dhimbjet e këngëtares së njohur.